Kjo që shihni është vetëm një godinë mbetur nga ish kampi të burgosëve pranë minjerës së Bulqizës. Por 30 vite me radhe, kjo godinë së bashku me 11 godina të tjera posi kjo, shërbyen për të mbajtur të burgosurit për vepra të ndryshme që punonin në thellësi të minjerës së Bulqizës. Të dënuarve politiku lihej puna më rëndë. Sipas statistikave nga viti 1954 deri në vitin 1982, në këtë repart kanë vdekur nga aksidentet në punë 81 të burgosur, një pjesë të cilve janë barrosur diku aty pranë, por që sot nuk ka asnjë gjurmë. Lënia e dëmtimit gradual të këtyre objekteve me rëndësi historike, që mbajnë brenda tyre ngjarje të rënda të ndodhura gjatë viteve të diktaturës, sipas disa historianëve mbase mund të jetë qëllim me synim harresën e krimeve të komunizmit. Jashtëkamras banorë të zonës thonë se godinat po shkatrohen e po mbulohen nga subjekte private që operojnë në këtë zonë pas viteve 90. Ata sugjerojnë që institucionet të ndërhyjnë e këto objekte të kthehen në vepra muze, ashtu siç është bërë me kamburgje të tjera në vendin tonë, siç është ai i spaçit të Mirëditës.